Sistemi shëndetësor dhe ai farmaceutik po lëngojnë prej 8 vitesh nga keq menaxhimi dhe politikat abuzive që kanë lënë shëndetin publik në duart e oligarkëve të Ramës, kështu është shprehur kandidati për deputet i Partisë Demokratike Andrea Mano, teksa diskutoi me farmacistin Robert Rapi krizën e thellë në sistemin shëndetësor, i cili sot sipas tij krahasohet vetëm me vendet e botës së tretë. Sistemi farmaceutik gjatë 8 viteve të qeverisjes socialiste ka pësuar një regres të pa imaginushëm asë me sistemet e botës tretë. Sot është paradoks që gjithë fondi rimbursimit është i barabart me 1 km rrugë, që shkon rreth 30 milion euro. Është e pa perceptushme, dhe me thënë dhe pa imaginushme një vend evropian. Me një sistem mjekësore cili ka rritur fundin, qofshin këto edhe për problemet farmaceutike janë aq të mëdha sa që në kohën e pandemisë kanë dalë më shumë në pas se sa herët e tjera. Ne kemi një detyrë shumë të vështirë përmesër. Ne kemi detyrë se duhet të ndryshojmë gjithçka në këtë situatë që është krijuar. Në radhë të parë ne do ta bëjmë rimbursimin por në bazë të diagnozës. Kjo është shumë e rëndësishme. Është e para dhe mjaft e rëndësishme. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për gjithë qytetarët që ne kemi folur dhe kemi kontaktuar, me gjithë pensionistët kërkojnë të njëjtin gjë. Dhe ju që po vim sot këtu. Patjetër. Pasi përvoje dhjetra vjeçare, e dini shumë mirë që procesi më i mirë dhe mënyra më e mirë e rimbursimit është rimbursimi sipas diagnozës. Do të vendosim një kontroll shumë të rrit mbi banat dhe mbi cilësinë e tyre. Është shumë e rëndësishme. Për mendimin tonë dhe sipas ulumtimeve që ne kemi bërë, le shumë për të dëshiruar. Së treti, ne mendojmë që duhet bërë dhe një reformë në drejtorinë e shëndetit publik, sepse ne mendojmë që duhet të jetë një aspekt shumë i rëndësishëm i shërbimit nesër ndaj qytetarëve dhe i mënyrës se si qytetarët duhet të kenë qasje ndaj shëndetit publik. Dhe gjithashtu ne mendojmë që koncesionet që janë urgjent duhet ndeshur, duhet ndeshur. Ne kemi në programin tonë që urgjent duhet ndeshur. Ato duhet anulluar.